Njerëzit e sëmurë a mund të agjërojnë? Njerëzit e sëmurë nëse kanë fuqi ta përballojnë, lejohet që të agjërojnë. Ashtu siç ju lejohet atyre që të mos agjërojnë. Faman kana maridan aw ala safar. Ai që është i sëmurë dhe i sëmurë quhet ai njeri që agjërimi e dëmton ose agjërimi nuk ka lënë shërimin të marrë pushtet mbi smundjen ose ai lën smundjen të jetë të mos avancoj, në këtë rast nuk ka gjë. Nëse smundja është e pashërueshme, nëse smundja është e shërueshme dhe njeriu ka mundësi ta agjërojë, agjëron. Nëse një smundja është e shërueshme, po s'ka mundësi ta agjërojë, nuk agjëron, agjëron më vonë. Nëse smundja është e pashërueshme, ai lejohet njeriu që ta agjërojë, ai me të vërtetë mund të jetë në smundje të pashërueshme, por ka mundësi ta agjërojë, ka forcë, lejohet. Po nëse smundja e pashërueshme dhe s'ka mundësi ta agjërojë, atëherë ushqen për çdo ditë agjërimit një të varfër.